Luis Eli shprehet me maestron dhe Kristin se loja ime ende nuk ka filluar dhe nuk e kuptoj pse mërziteni me gjërat vogla kur unë mendoj që ende nuk kam filluar të luaj dhe mendoj se lojën time do të vazhdoj ende ta bëj më të fortë. Ndërkohë maestro ka shpërthyer nga inati duke i thënë se na çmonte me këto fjalë, nëse ke ndërmend luash, luaj, pra nuk është nevoja të na kërcënosh kaq hapur. Ndërkohë Kristi është shprehur, nuk keni pse t'i merrni kaq personale fjalët e Luizit, ai dëshiron të luaj, ju lëreni të luaj, pse duhet të ndërhyni në gjërat e tij, ka thënë ai ndër të tjera.